Milani është duke bërë përpjekje që të përforcohet për edicionin e ri dhe të rikthehet në nivele të larta ashtu siç i ka ie 7 herë kampionit e Europës. Iglitare konfirmoi bisedën me Modricin, por shqiptari zbulon se cila ishte pyetja e parë e Lukës. Kështu është titulli i mediumit bosnjak Sport që zbulon prapaskenat e arritjes së marrëveshjes mes Milanit dhe mesfushorit kroat nën dirigjimin e Iglitares. Lojtari kombëtares kroate Luka Modric do të shkojë në Milano pasi të përfundojë performancën e tij në Kupën e Botës për klube, ku po paraqitet për Real Madridin për herë të fundit. Modric është lojtar i lirë, kështu që ylli i madh do të luajë në Serie A në fund të karrierës së tij, por klubi që e ka mbështetur që nga fëmijëria, shkruan më tej mediumi bosnjak. Tani Iglitare, drejtori i ri sportiv i rozonerëve, i cili së bashku me trajnerin Max Allegri po krijojnë ekip interesant, ka zbuluar detaje nga takimet e tij me Modric para hedhjes së firmës në kontratë. Ne e duam Modricin te Milani, na duhen lider me përvojë dhe Luka është pikërisht ky profil. Fola me të dhe mund të them se ai ende ka një pasion të madh për të garuar në nivelin më të lartë. Ardhja e tij do të ishte me rëndësi të madhe për ekipin ton, veçanërisht sepse ne po kërkojmë një lider si ai. Po punojmë për këtë, tha Tare, duke shtuar. Ai më pyeti nëse do të ishim konkurrues. Ai ka fituar 6 Liga Kampionësh dhe dëshiron menjëherë që ta udhëheqë ekipin drejt trofeve. Kjo është e rëndësishme për shkak të asaj që ai do të sjellë ekipin në aspektin e mentalitetit, leadershipit dhe profesionalizmit. Fakti që ai është tifoz i Milanit e bën këtë histori edhe më emocionuese.